Qeveria ka ndryshuar për herë të tretë buxhetin e shtetit brenda 4 muajve të parë të vitit, duke i rritur vetes portofolin për të kryer shpenzime nga fondi rezervi i buxhetit me 20 milion dollar më shumë nga sa kishte planifikuar fillimisht, ndërsa bëhet me dije se fondet do të përdoren për blerjen e vaksinës ruse. Të gjitha ndryshimet në tabelat e buxhetit me aktet normative të këtij viti kanë patur si qëllim ndryshimin e fondeve të emergjencës herën e parë për zgjedhjet e 25 prillit dhe në dy rastet e fundit për të mundësuar blerjen e vaksinave anti-COVID-19. Me aktin normativ të fundit, buxheti i shtetit arrin në total 5.98 miliard dollar, ndërsa fondi rezerv ka vlerën e 70 milion dollarëve nga 50 milion që projektohej fillimisht. Për fondet e shtuara, Ministria e Financave dhe Ekonomisë pret një rritje të arkëtimeve nga taksat në zyrën e sigurimeve shoqërore me 8 milion dollar më shumë, 6 milion dollar plus pritet të vinë edhe nga tatimet mbi fitimin e bizneseve, 4 milion nga akcizat dhe 2 milion nga tatimi i pagave. Në ndryshimet e fundit të buxhetit, qeveria ka mbajtur të njëjtat projeksione si për rritjen ekonomike, ashtu edhe për nivelin e deficitit dhe borxhit publik.